Është experiencë shumë e bukur, në fakt. Unë gjithmonë kam qenë pjesë e shoqërisë civile, prej vitesh, tashmë, dhe kam kuptuar se në fund të ditës, ndihma, kontributi që ti jep tek njerëzit nuk është e prekshme, nuk është e arritshme. Dhe patjetër që ti për të kontribuar, për të dhënë maksimumin tënd, duhet të jesh pjesë e sistemit, për të bërë mirë, në mënyrë që njerëzve t'i vlejë kjo gjë, të ndjehet ajo që ti po jep. Prandaj dhe vendosa që të marr pjesë. Por jo se do lë atë çka un jam, nuk do e lë mjekësinë, nuk do i lë operacionet apo. E kisha menduar këtë më herët apo le të themi të erdhi propozimi dhe fillove të mendoje në kohën që të erdhi propozimi për të aktivizuar. Me kalimin e viteve, duke parë se sa pak forcë kishte shoqëria civile, kisha filluar ta mendoja. Më pas një ditë të bukur më erdhi një propozim nga kryetaria e Partisë Socialdemokratike të Tiranës, nga zonja Flora Manuka, me cilën kemi dhe bashkëpunime të më parshme me spitalet, ajo përfaqëson një spital. Asnjë nga Tom Doshi, shumë, nga zonja Flora. Dhe e pranova me shumë kënaqësi ftesën. E një Tom Doshin si personazh dhe po e një si personazh, kisha dëgjuar shpesh për jo nuk hezitova, absolutisht. Kisha dëgjuar për zemrën e madhe të zotit Doshi dhe për këto bamirësitë që bënte dhe kisha dëgjuar që ishte njëri që i kishte pesh fjala. Kaq. Ka që njihja zotin Doshi, derisa u bëra pjesë e partisë.